Mjeku Kuzhinën nga Shef Krenari, miq dashur, jemi rikthyer tani ju së bashku në studio në rubrikën e shëndetit, ashtu sikurse keni kuptuar edhe nga sigleta. Do të flasim për një temë e cila është vërtet shumë interesante, bëhet fjalë për një temë që i përket mjekësisë popullore faktikisht, janë shofshunjat kurative. Ne kemi edhe këtu në studio për t'i demonstruar, por gjithashtu kam edhe një libër që thotë Specia mrekullibërëse që vazhdon të vlerësohet dhe të shfrytëzohet nga njerëzimi. Pse? Do të na sqaroj për më tepër mjeku popullor Skënder Gazheli. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Unë përshëndetje dhe faleminderit për ftesën që më bët, se dua, i kam bërë një detyrë vetës për t'i dhënë ndihmë, me aq sa më jepet mundësia, njerëzit që kanë nevojë. Keni 50 vite, doktor, apo jo? Dhe kam punuar tanë 50 vjetë që punoj falas. Që mereni pikërisht. 50 vjetë që punoj. E kam filluar djalë i ri. Arsye që kam filluar ka qenë ekzema, unë isha ushtar në Shkodër, më duhet në duhet, më kuronte kërçiku, papavrami, vinin ilaçën atë kohë nga Franca, përfundimisht përfundova në një gru që i punonte me pomata një tiranëse që është e shoqja Mahmut Asnajt atëhere, me boni 3-4 here pomatë, ishte pa mundën. Tha mu, shiko më rëbirë, do mu shëru, tha, vetë mu shojza. Edhe me fjanën e saj, filloa vitin e partë 3 herë. Ajo po thuj 50% u, të më hanë, kaloi. Edhe vitin e dytë, pastaj unë nuk e pash ma, duke pa këtë mrekulli, që u kisha vitet të ta. Pra, kjo ka qënë zanafila, ju e keni provuar në lëkurën tuaj, e keni përjetuar vetë efektin shumë pozitiv që kanë shushunjat. Pa tjetër. Laj, unë duhet të pyes pak se për qëfar shërbejnë? Shërbimi të tyne... Për të gjithë të rishikuesit që ndoshtë nuk të njohin. Tani, shërbimi u shojzeve, unë po e fus pak edhe në ate si fe, sepse jam edhe e fetar, kuptan? Ushojza një, krymim nafshit dy dhe bleta tre janë të bekume nga Zotin, nga Perëndia. Bleta jep mjaltin, propërësi, qumshin e bletës, krymim nafshit ha gjethe mani dhe jep pëlhur, kurse ushojza, gjdo smunje që ka trupi njeriut, unë kam në internet e keni aty, edhe kansër në stomak e gjyptianet e vjetër, e kanë shëruar. Po si është mundur? Kur nuk ka mundësi që të depërtohet të organet e brëndshme, sepse në përmëndët një smundje shumë të rëndë, që shkenca nuk përjebë të sidje. Jam shumë dakord. Ushojnë sa duke ranë kontakt me organ, dhe mëha me pjeset e qarkullimi gjaku, damarët, ajo zekë damarët, ajo fill gjakun dhe lishon një farë lojlangu, shkencërisht quhet hirudin. Ajo hirudina është prodhuar shkencërisht, po ashtu si që e prodhon ushojza, në origjin, nuk është e mundur. Ajo hirudina, duke futur në gjak, kalon të gjithë organizmin. Filon nga zemra, mushkria, si që qarkullimi i gjakut. Duke kaluar këtej, duke kaluar në gjithë organet, ajo e mpikës, dhe më hanë e hevë hirudinën. Kështu që me kancën në mushkri, me kancën në gryk, me kancën në gji, tani, me kancën në gji, kam pas rast e plot, po një rast i pikë që më ka sjellë nën thodosi, kam ndërruar jetë, edhe ti tamburi. Kur kam shkuar, gjiri asaj ishte këshu. E pashi ishte me kancër. E marrë titin të lëpon. Tha, shma ke sjellë këtë gru. Tha, e kemi operu. Nune ka operu disa herë, tha. Ta një ta kemi sjellë bëqa dushë. E kam gjetë si fmi. E menin e lanin banja dhe venin krevat. 36 sopi kam hedhë i. Që ishte rast i jashtë zakonshëm jetën time. 36 sop, pak të nduhet të rheqin 1 kg gjatë. Po gjiri ishte kaj. 36 prima, përveç sa ato që tërhoqen, jashtrydha dhe ju mblo. Atere, doktor, ka një numër të kufizuar të shushunjave që duen hedhur? Jo, mbaret nga diagnoza, mbaret nga infekcioni. Po fakti që ju vetë nuk ka rini do t'i diagnostikoni, a vinë pacientët me analizat? Pa tjetër, pa tjetër. Tani, po t'flasin... I kërkoni analizat për kratëse, fillimisht. Do më hanë, në gjdo diagnozë që unë duhet punoj... Në vijat përgjithshme. Duhet punoj në ratë parë, duhet kontaktojnë, duhet bëjnë analizat, duhet shkojnë ke specialisti. Me mjekun. Pastaj, mbasia tjetë shkojnë. Dhe kanë dëshje për të hedhur shojnë, zase mund kalojnë edhe me terapi mjeku. Atëherë unë marë analizat, punoj punë, edhe gjdo 2 seansa i qojtë bëjnë analizat të shikojnë qëfar parësie ka. Se nërishe është kotë punojnë. E qaj, a kurojnë shushunjat në gjdo fast të sëmundjes, sepse thuhet nga mjekët që sa më shpet të kapësh, aq më kolaj është? Tani. A munden? A ka zgjidhje? Për shembull, kam punuar edhe me kancer në gjinë edhe me smurë të tjerë. Në qovë se ajo fillon, është fillestare dhe është krijuar një infekcion që bëhet sa një kokorrar, së është e fort,
edhe çdo grua atë e konstaton për një herë, duhet të shkojë ke mjeku, por në unë, domethënë unë vetën time, duke parë çfarë ndërhyrja e mjekut me ndërhyrjen e këtyne, këto nuk bëjnë asnjë gjë. Në organizmin e tyne nuk ka asnjë pasojë për sëmundjet e tjera. Kurse ajo ndërhyrja e mjekëve më vjen shumë keq, dua ta them, ndërhyrja e mjekut në gjih ka shkaktuar probleme, vdekje, sepse metastazat përhapen në gjithë pjesët e trupit. Ju tregoj një rast. Një vajzë 18 vjeçare e kam shoqëruar vetë që e kanë operuar atje. Rasti fundit, të lutem doktor, sepse kam pyetje të tjera se ne jemi kurioz. Okej, më thuaj rastin. Tani, po e them këtë vajzë që unë nuk e bëna dot se nuk pranoj. U fut në kishte një qisër, e hapën, mbas 6 muajs në qafën e mitrës sa një portokall ju bë një mish i huaj. Këtë e operoj, ka i Halim Kosova. Dhe më tha Skënderta. Pa përmendur emra. Ai bën, ai bën një mrekulli, sepse e shpëtoi që ishte qafën e mitrës. Vetëm tha, ki kujdes, thuaj tha, që të bëj fëmijë sa më shpejt, se mund të i përsëritet pra. Edhe faktikisht është përsëritur. Ajo për mua, me një ndërhyrje time, në gjeni që ishte, një infekcion shumë i kufizuar, me 2-3 seanca duhet shpëtoj. Tani, më falë, gjatë... njoj me vëmendje. Dua t'i bëj një thirrje, për ne kam ardhur, si t'kam dhënë misione plot me flamurtoj. Po unë kam shumë pyetje kurioze. Më falë, do t'a jap të edhe më thuaj. Të lutem, doktor, sepse dhe koha është limituar, jemi transmitim drejt për drejt, jemi live. I bëj një thirrje të gjithë grave që janë me kancer, të bëjnë në ato analizat dhe në qovë se ato nuk janë futur në thik, unë 90% të tyre i shërojnë. Ju jeni shumë human, keni punuar për gjithë këto vite falas, edhe shumë komplimenta. Është diçka që shkenca nuk e pranon, po këto e kanë dhënë. E qartë. Atëre, në momentin që diagnostikohen dhe vinë tek ju, ju merë një analizat për katëse, fillojnë trajtimin, sa zgjat një seancë, edhe ku konsiston ajo? Një seancë në varet nga infekcioni, ku është infekcion ato punojnë shumë, e kupta. Edhe punojnë gjysë orë, një orë, ka rast, e tregojnë vetë që do të thotë se largohen bie? Largohen vetë ato. Ato zënë janë si ato kupat, edhe nuk hiqen dot më. Pastaj ato kur ngopen, bien. Bile u shojza, po zu një herë në gjak të përmbar trupin e njerëzit, 6 muaj nuk ka nevojë për ushqim. Kjo është studim i shkencëtarëve të jemi, por i keni aty në libër. Tani, diagnozat, i them, një pjesë diagnozave që mund bëhet, po, i themi po, para plakisht duhet të di se si përgatiten. Përgatitje e tyre, ato jetojnë në kneta. Po, ne në Shqipëri kemi fatin që mund të gjejmë. Ka kneta plot, ka kneta. Mua më vinë nga Lesha, nga Shkodra, janë njëza po stafat që punojnë me ato dhe unë i blejnë. Nuk përdorin vetëm një herë, doktor. Një herë, pra arsyrë sepse një herë përdorin, se me i përdor dy herë, bëhet mjetë infekcionisht, se ti ke një smunje. Ajë duke ta marë ty, është ta marë si ato do më hani, që nuk i ke zhjetë... Injekcionet. Po, nuk i ke zhjetë dhe ka infekcionin me vete. Edhe këto, vje vetëm një herë dhe hidhen pastaj. E kuptava. E kuptava. Po që bëhet, të jetojnë kënet, atë e kanë jetën e tyne, i kapin këto, pastrohen, pastaj në basi vjen që i marrun, 10 ditë ose 2 javë duhet e anërëj ujtin për ditë, ti hiqet ajo, do më hani, ajo ushqimi që mund të ketë marë, ose ajo mbetje 10 ditë deri në 14 ditë, apo jo? 10 ditë deri në 2 javë, po themi duhet të qëndrojnë në ujtë pastër. Në basi ato t'i pastrosh pastaj, janë gati për t'i hedhur. Kjo mund, jo mund, se unë nuk e përballoj dot. Shumë qytetarë më kanë marrë telefon dhe i kanë mundësuar se si mi hedhë. Bile janë bërë dhe amatorë që punojnë. Po si mund t'i hedhin? Si i hedhin? Tani, pra, ku që ngronë sekreti? Vetëm tek pozicioni, se ku, apo tek mënyra se si? E marim ekzemën, e kënë dorë, do hidhen aty. Në qovë se kënë një hemoragjin cerebrale, hemoragjin cerebrale në spital, me njohën shumë mirë, ka pas raste, e kanë qu me barel, e kam hedhur shojza, ajo mjekë nuk pranonte, ram dakord, ajo duhet hikte nga puna, që të lenë dorar në punës, pasaj e kam hedhur. Në mjesë e ka gjetur në ullur në krevat. Në hemoragjin cerebrale ka 3 pika këtu, se tani ajo mpiksja gjakut që është bërë në tru, kur hidhe qpetu shojza... Për ju merë një konfirmimin e pacientve në rastet caktuara, apo familjarve, kur pacientët janë të pa aftë për të reaguar, pa tjetër. Ato që unë kam konfidencë, shoqëria dhe ato që vim kërkojnë dim. E kumëta? Gjëbën, ajo duke hedhur hirudinën, bashkë me gjakun, gjakun shkon dhe
e shpërban. Ajo lënda që nuk është njësoj si që mund të realizohet e përpunuar. Ajo si si ngjitse. Nga ajo që kanë ato natyralisht. Po, ajo shkon e bombardon atë në tru edhe e shpërban. Ajo është mbikse, po ta lesh atë mbikse ditët tana, ajo krijohet një farë lloj mishi që s'ke çipa. Doktor, po ku nuk jemi të smur? Po, pranoj tyre. Për shembull, që të jetë shumë që kanë kaluar 50 vjeç, e pakta duhet hedhet një herë në vit, sepse organizmi, sidomos mashkullit, se gruaja pastrohet me ciklin që i vjen çdo muaj. Por mashkulli 50 vjet a gjak që ndron në organizmin e tij. Çfarë bëhet? Bëhet si ai vaj makinave që duhet hequr, duhet zamensuar. Duke hedhur këto, ajo merr gjakun, gjaku rigjenerohet. Bëhet një gjak uri. Ka efekte të ndjeshme që do thot pasi kemi hedhur shushunjat, çfarë? Jemi më energjik. Ndje vetëm më lehtë. Më lehtë. E lehtë, shumë më lehtë. Edhe po pas ulëm. Kur arrim pasaj moshën 6, unë ka arrit që i kam hedhur dhe 102 copë për një të smur, shpresash më sfidoje me fal, më fal ka bova. E bëm marr veshin që më thënë. Sepse donja ti vinja në ndim. Edhe nuk më ndoli asisen. Po jo më një është sa. A janë të bezdisura në momentin që i kemë trup pra janë pak, qfarë? Jo pak, janë të vështira në pamje, janë të vështira kur zënë. A mund të tregojmë njërën për tyre të lutem, me qënë se i kemi këtu. Le të tregojmë njërën për tyre, atere, doktor. Majtja tyne është në Kavanoz. Kavanozi është i me vrima. Se ka nevojë për oksigjen. Mund të uleni ndërkohë dhe mund t'i tregojmë. Domethënë këto Kavanozi kur marrë kjo këtu. Mund të uleni sepse duhet të hapen të vrima që të jetojnë. Okej, okej. Për lehtësi edhe të kamerave mund të uleni, çndrojmë aty. Tani, kjo është kapaku që mbahet. Edhe është që i lishon ato domethënë që ka mundësi të marrë oksigjenin. Këtu është ujë, edhe ujë patjetër ka oksigjen. Te ushojzat që vinë atë, pastrohen edhe pastaj hidhen. Hidhen për diagnoze të ndryshme. Diagnozat janë shumë lojshme, janë shumë lojshme. Doni të kap tjera prapë, sepse nuk janë të vështjera. Urdo, bile, unë kam mesat e mija njëre nga ato, duke më parë, mu i kap të herë pas herë. E kuptan? Në ra një tjetër. E, kuptoj, pra ne ta marim qikë sot gjuna. Oke, mund ta marim, që në kanë të lëvishme. Ato të një hajtë të nëzjeri shpri këtu, po, unë do ta kap kështu. Opa, oke. Edhe, këto janë doman. Zhbohet, fillon nga koka, hemoragji cerebrale, paralizë faciale, ishemi. Po, ti përmendim diagnozat, ishemi. Cilat shërben? Zbret ke sy, trompoz, trompoz ose glaukom. Glaukom i thonë tension në sy. Kanë ardhur pa shkundërusi me operuar, kanë hedhur glaukomet, pastaj kanë shkuar. Ka shku një smur me pacient, një që i shkoj ashtu, e kanë futu në ushojza në spital atje në Rusi. Ti vazhdojmë diagnozat. Ashtë, tani, pasaj, filluam në sy, pasaj filluam në mishët e dhëmbë, në infekcion në gojë, mund t'i hedhish me një provet, në smora e provetat holla, nuk janë të vështira fare. Pasaj, zbret në pjeset e likures, egzema, nuk ka shërim në asnjë vend botës, edhe sot, mbas 50 vjetësh që unë punoj, edhe sot nuk ka shërim në asnjë vend botës. Një lusë e re, 11 vjetë me egzem, i erdhën, ta majtë këtë, ja, po lexoj këtu, nervi shiatik dhe bërsiti, po lexoj variqet, për variqet. Tani, për variqet, duhet të them se janë të prehapur shumë, ka dhe burra dhe gra. Pa. Është një fakt që dhe më ushojza, edhe operon, ato përseritën prapë. Pa. Sepse, është, do hanë është demonstru kjo. Edhe unë tani, njerëzve që vinë për ushojza, për variqet, ju kam thamë, kjo që ndronë si me fikë, si kështu, është njëjta gjë. Unë nuk mundëm të garantoj gjdo njëri që i hedhë ushojnëza. Një farloj, rezultati e ka, pse, jashfry, duke e heqë ato, jashfry. Por nuk është shërimi për hershëm, nuk ka shërimi për hershëm. Pasaj, erisipela. Erisipela është një smune që i kap gratë. Ajo ka një infekcion shumë të madhë dhe temperatura saj shkon 20-21 gradë. Duhet që të rënë në spital. Por me ushojnëza, unë kam pasë mundësi t'ja... Për sa ko doktore japin efektin? E thamë në varsit të sëmundjes. Po, një limit. Limit, për shemëll. Për një muaj, për dy muaj... Janë në diagnozat të ndryshme. Êshtë specifik. Unë në mënyrë, kur kam hedhë për njerin që i kështë trompozë në sy, sa ko është? O, gru, thamë erdi syu. S'kishin akoma, nuk ishin baru procesi. Sidomos në sy. Se reflekton shumë shpejt syu. Edhe unë i thash, be mund do t'allështi, se mund duke gjojtë që diqme. Qaf, shakalamet, tha merdi syu, i afrova gjera, jam bylla syu në mje, me të vërtet i erdi.
unë i hedh për veten tim, pra, depresion. Pra, janë gjithë këto raste të cilat e kanë dëshmuar më së miri nga puna juaj prej 50 vitesh, jo, efektin jo shumë pozitiv jeme, po që kanë në organizëm shushunjat. Doktor, faleminderit shumë që ishe me mua. Është kënaqësi që i sqaruam, me se kemi thënë gjërat më të rëndësishme në këtë bisedë. Gatshëm për të ndihmuar njerëzit që kanë nevojë. Faleminderit shumë. Jeni gjithmonë i mirëpritur edhe këtë. Publicitet rikthehemi pas pak.